Zbardhen detaje të reja nga operacioni Flakë në Det. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se nga lugina e Patokut dyshohet të jetë nisur mbi 1 ton lëndë narkotike e llojit cannabis sativa. Po ashtu në sallën e gjyqit për caktimin e masave të sigurimit për 6 të arrestuarit, prokurori i çështjes Vladimir Mara ka pretenduar se Ashashi do të shkëmbejë me të njëjtën vlerë parash me heroin dhe kokainë. Hetuesit kanë dyshime se Velira, e cila u dosh nga dy shtetasit Ukrainas dhe u fundos në det të jetë nisur nga Turqia, ka ndaluar në Greqi, Maltë të Zi dhe më pas në yrat neutrale me Shqipërisë dhe Italisë, ku do të bëhej shkëmbimi drogës. 4 shqiptarët e arrestuar dhe 2 ukrainasit nuk i kanë pranuar akuzat e prokurorisë. Ata kanë mohuar që të kenë lidhje me trafikimin e lëndëve narkotike. SPAK do të kërkojë informacion në Turqi, Greqi dhe Maltë të Zi për Velirën me Ermin Ilua, në mënyrë që të zbulojë nëse ka edhe persona të tjerë të përfshirë në këtë çështje. Gjatë operacionit, policia dhe SPAK sekuestruan 2 pistoleta dhe fishek, rreth 50.000 euro dhe 23 kg cannabis që u hodh në det nga të dyshuarit.